Jemi rikthyer në studio dashumi që jemi në pjesën e fundit e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri dhe tashmë do të shkojmë për të folur për filma, për një shkollë të cilën unë e dua më së shumti duke qenë se pikërisht shkolla ku dhe unë kam studiuar, siç është Universiteti i Arteve. Dje në mbrëmje në sallën Black Box të Akademisë së Arteve të Universitetit të Arteve ishte ceremonia e shfaqjes së filmave të studentëve të vitit të tretë, që nesër padyshim do të jenë regjizorët e rinj, do të jemi kolegë dhe do të punojmë së bashku. Do të jemi sot në studio për të folur pikërisht për këtë temë. Do t'jemi me Renis Hyka dhe Anton Lazaj, ndje student për regjimi. Mëngjes dhe mirë se erdhët. Mëngjes dhe mirë se erdhët. Dhe nisi me Renisin, çfarë është filmi për ty? Filmi është arti që i bën të gjithë artet tjera para rendëse bashkë. Është arti në përmendimin tim ai që neve na shjo më tepër dhe na ofron më tepër mundësi për të reguar atë çfarë ne kemi në mendjen tonë. Arti për mua është gjëja më e rëndësishme që njeriu mund të ketë në jetë, sepse në fund funit përmbledh pasione pafund. Unë kam studiuar më parë në një shkollë për ekonomi, në zgjolla që do vazhdoj dhe Akademinë e Arteve apo siç quhet sot Universiteti i Arteve, thjesht për faktin sepse mendoj që më plotëson më tepër dhe nga ana emocionale. Anton, nëse flasim pak bashkë përsa i përket pikërisht filmit, çfarë ishte ajo që ty të shtyu për të marrë pjesë ose për të bërë pjesë e kësaj shkolle dhe për studiuar për regji filmi? Duke qenë se është pak deg ose temë specifike, pra nuk mund të vendosësh krejt papritur në vitin e fundit të gjimnazit dhe thuash do bëjmë regjisor filmin, pra duhet të kesh një sigurisht historik për para kësaj. Unë në fakt e kam vendosur në mendjen time që në klasë të 4 do të dohet merresha me filmin. Pavarësisht se gjatë viteve kam pas ato më dyshjet për gjithmonë për arsyet ekonomike që lidhen me fushën e filmit në Shqipëri. Dhe unë fillimisht nuk e zgjodha Universitetin e Arteve, zgjodha inxhinierin fillimisht e bëra 2 vite shkolla aty dhe pastaj kuptova që realisht duhet të kthehesha tek ajo që unë vërtet doja, që ishte filmi. E lasha të shkollë dhe fillova Universitetin e Arteve për të vazhduar gjithmonë atë rrugë që kisha nisur që nga klasa e 4 në mendjen time. E shpreja her pas here, po asnjëherë i vendosur derisa mora vendimin përfundimisht. Dekor, teksa kemi një përshtypje të se çfarë personifikon filmi për ju dhe çfarë do të thotë arti, sigurisht që ka edhe një treg për regjisorët e rinj. Do doja ta merja përshtypjen e parë nga Renisi, më pas Shqipëria shihet si një vend që është në përparime sipër në fushën e kinemas. Shumë produksione të huaja po zhvendosen këtu për arsye të ndryshme dhe mendoj që ardhmja e industrisë së filmit në Shqipëri besoj që do jetë më mirë se sa ç'është aktualisht. Dhe shoh premisa pozitive. Kjo na jep dhe neve si regjisor të ri që në të ardhmen të kemi më tepër mundësi për treguar dhe veten tonë, dhe pse jo veprat tona të më pas të përhapen dhe jashtë territorëve të Shqipërisë. Anton, mendon një lloj a ka të ardhme filmi në Shqipëri, nisur edhe nga projektet e fundit që kemi parë? Mendoj që ka të ardhme, por për ata persona që e ka marrë parasysh sfidën. Filmi është sfidë kudo në botë, nuk është vetëm Shqipëri, nuk do shkosh edhe në Hollywood ku të ardhurat janë shumë të larta, por gjithsesi është sfidë dhe një pjesë e vogël që janë të gatshëm për të do t'ia dalin. E njëjta gjë mendoj që ndodhet në Shqipëri, sigurisht që nëse do të përfshihesh në anën ekonomike të profesionit, nuk do të merresh vetëm me film në mënyrë ekskluzive, por gjithmonë mund t'ia dalësh dhe me filmin, mendoj. Mirë, ju e keni të qartë, pa dashur t'ju bëj pesimist, e keni të qartë që mbasi të mbaroni shkollën do punoni shumë vite regjisor televiziv dhe pastaj kur t'ju jepet mundësia ndonjëherë mund të bëni ndonjë film, sepse e ardhmja ashtu si kundër ndryshe nga çmendon deri nisi nuk është shumë e ndritur, duke marrë parasysh investimet që bëhen në Shqipëri për filmin. Pra, është pak vështirë që një regjisor që sapo ka mbaruar shkollën të dalë dhe të bëj film. Po, nuk është të thënë që dikush që sa përmbaron shkollën të bëj film. Kariera, si çdo profesion tjetër, duhet të ketë shkallët e veta dhe do nisësh nga gjëja më e vogël për të arritur maksimum. Shpresoj mos ju marri rrjedha e televizionit dhe të ngeleni gjithë jetën atë. Megjithatë, ndalim i pak tek dy filmat që keni prezantuar, secili nga ju, Rasti i çuditshëm i Terezitës, një film nga Renis Hyka. Çfarë trajton ky film? Filmi bazuar në një tregim të një autore të huaj, i kthyer në skenar nga ana ime, treton një çështje, po themi, një dramë familjare e vizionuar si një formë satire nga ana ime, e një çifti të ri që presin një fëmijë dhe duan të japin një zgjidhje, po pa dëmtuar fëmijën. Nuk dua të hyj në detaje filmit, historia filmi është për të parë. Më shumë për të kuptuar mesazhin, po. Filmi është për t'u parë dhe për t'u shijuar, kështu që më tepër i ftoj që besoj që do kemi mundësi të tjera për
shfaqjet e tjera për ta parë. Patjetër, vetëm do na thuash kur do të shfaqen, ë? Patjetër. Ndërkohë, Enton, për sa i përket pikërisht filmit tënd që u paraqite, si u prit, nëse e kanë parë dhe ke pasur mundësi të Besoj që është pritur mirë nga publiku që ishte dje në sallë. Personalisht kisha merak si do prisnin familjarët e mi filmin dhe gjelën të kënaqur. Por edhe nga ata janë investimi kryesor. Sigurisht për ata vet në radhë të parë, pastaj për të tjerët, por që u prit mirë dhe nga personat tjerë që ishin të ftuar në sallë. Po, nëse fokusohemi pak tek vështirësi, viti 3 është shumë deciziv për të prodhuar një film, është një nga këto vitet që ti do marrësh përsipër do bësh gjithë produksionin. Po filmi ka disa etapa, ka skenarin, ka fotografinë, figurën, ka audion. Si është për një të ri, domethënë që ti bëj bashkë të lidhë gjithë këto elemente dhe t'ia dali me sukses në fund, duke menduar që ka shumë papritur rrugës. Po, për ne në fakt në përgjegjësia që na ka ngelur ka qenë tek skenari dhe tek regjia, pasi për Pjesën tjetër, fatmirësisht, kemi pasur një produksion, financuar dhe nga qendra kombëtare kinematografisë dhe na lehtësoi disi punën kjo gjë. Por, sigurisht, pjesën artistike dhe vendimet na është dashur ne t'i marrim, sidomos në fazën e shkrimit të skenarit. Unë nisa të shkruaja vetë skenarin, nuk u bazova te një libër dhe sigurisht kjo e vështirëson pak procesin. Dhe, por ama të letuson në momentin e xhirimit, sepse e ke shuar vetë dhe e ke shuar gjithë një me atë idenë që si do ta bëj unë këtë film, si do ta xhiroj, si do ta montoj, dhe kjo gjë të letuson disi në këtë pjesë. Ndërkohë, pyetja ime vjen qëndroi tek Renisi, fokusuar te Renisi. A ka diferencë mes një regjizori të ri edhe një regjizori që ka më shumë vite pune si i tillë? Pra cila është nëse ka diferencë? Sigurisht eksperjenca në çdo lloj profesioni bën vetën edhe në rastin tonë, sepse menaxhimi i një seti xhirimi është baza se si një film do arrit të prodhohet. Besoj që këtu është diferenca dhe eksperjenca, por besoj që të rit janë, mendoj unë, janë gjithmonë më të guximshëm për tentuar diçka të re. Ndoshta ajo gjithmonë, ajo çfarë ata guxojnë arrihet me sukses, por paktën kjo dëshirë për të cilë diçka njërisi në treg, besoj që duhet vërsuar. Do të thonë, të dyja palët mund të kenë avantazhe të veta, por edhe disa avantazhe në tërë. Në fakt, nëse referohemi pak tregut shqiptar, kemi vënë në re një lloj tendence ku edhe ato filma që prodhohen me synimin për të kapur festivalet, referuar këtu edhe tematikave që trajtojnë. Nëse referohemi filmave të shkollës, pra filmave studentor, në raport me prodhimin tuaj, si janë këta filma? Kur mendoni që do të bëni një skenar të mirë dhe këtheni në film, e bëni me tendencën për të paraqitur nëpër festivale, pra për t'i përfaqësuar, apo ideja është të vini në praktik një urit kryesore që keni marrë në shkollë? Po, për ne në fakt ka qenë më shumë pjesa e praktikës sesa fokusimi për festivale, pasi është një hap akoma më larg se ku jemi ne. E rëndësishme ka qenë që ato që kemi mësuar të përpiqem të japim në diçka reale, siç është filmi, dhe të mos i lëmë në teori. Sigurisht që ekziston gjithmonë ajo dëshira që ky film të dalë i mirë dhe pse jo të mos shkojë edhe në festivale, por asnjëherë të paktën për mua personalisht nuk ka qenë fokusi kryesor festivali. Gjithmonë një produkt i vetëm do të shfaqet përballë një audiencë siç u shfaq dje dhe ai ka qenë qëllimi në vetvete. Renis, mënyra se si e kanë konceptuar un filmin që në ditët e parë edhe pse më është dashur shumë muaj punë derisa arritën në xhirime, unë e shoh thjesht si një mundësi që aftësitë e mia dhe talenti im të shpalosen aty, domethënë, pa menduar më pas se çfarë, se ku do arri ose si do arri. Po ndërkohë, përgjatë edhe studimeve tuaja, edhe teksa ju së fundi keni marrë iniciativën ta prodhoni një film. Si ka qenë bashkëpunimi apo mentorimi nga pedagogët? Sigurisht ne kemi një pedagog i cili ka eksperiencë në treg, siç është Eno Milkani, i cili duhet patjetër ta falenderojmë, që na ka qëndruar pranë në çdo hap që nga, po themi, debatimi rreth skenareve, që nga momentet e para të xhirimeve të tjerë. Pra ne kemi pasur një mbështetje nga një grup profesorësh, të cilët kanë eksperiencë të madhe në treg. Një pjesë e tyre kanë qenë edhe, po themi, na kanë ndihmuar edhe në xhirime duke qenë aktor, duke na dhënë këshilla etj. Pra do të jemi gjithmonë falendërues atyre, sepse dhe pa ndihmën e tyre nuk do arrinim në këtë cilësi që ne
ne kemi arritur, që besoj është pozitive. Ore, në kohën që kam studiuar unë këto marrëdhënie dhe regjisorëve të filmit me aktorët ishin shumë të mira, duke referuar këtu edhe filmave që ata bënin dhe eksperiencave që shkëmbenin. Sot e kësaj dite që flasim, vazhdoni të mbani marrëdhënie të mira me aktorët, pra me kurset paralele të dramës? Nuk mund të them që me të gjithë, por me ata që kemi krijuar një farë raporti miqësor, po vazhdojmë ndihmojmë njëri tjetrin. Sepse keni interesat përbashkëta, po, të punonin nëse pasnjëse. Mendoj që është dhe një nga qëllimet kryesore të kësaj shkolle të krijojë një lidhje midis njerëzve, një network me të cilin mund të bashkëpunosh në vazhdim. Dhe fatmirësisht me disa persona kemi krijuar raporte mjaftueshëm të mira që përfshijnë për çdo ditë të keqe, po, ju gjendet. Faleminderit shumë çuna gjithë me ne dhe shumë sukses. Faleminderit. Dhe Flori, bashkë me këtë bisedë me çunat, kemi përfunduar gjithçka përgatitur në 3 orë emisione Mirëmëngjes Shqipëri për ditën e sotme. Ju urojmë fundjavë të mbarë, në vazhdim e ritakohemi së bashku të hënën. Unë isha duke lexuar këtë parathënien e librit dhe vura rastësisht që ishte bërë nga zonja Grida Duma. Pra ka dhe një përshtypje zonja. Përsa i përket e librit të Sofida Vajës. Një arsye më shumë për ta lexuar. Faleminderit shumë që ishit me ne, do t'ju lëmë në shoqërinë e momenteve më pikante dhe shihemi të hënën, fundjavë të mbarë.